Tirana është sot qyteti me taksat më të larta në vend, thot Partia Demokratike, dhe denoncon faktin që bashkia vazhdon të marrë taksën për infrastrukturën arsimore, ndërkohë që nuk është duke bërë asnjë ndryshim. Kur taksa u vendos nga Rion Velia, isa pa i mori drejtimin e bashkisë Tiranë, u tha se qëllimi parësor është heqja përfundimtare e mësimit me dy turne ose me më shumë turne. Rikonstruksioni i shkollave ekzistuese dhe ndërtimi i plot 17 shkollave të reja. Sot ne gjithë dimë që ky është një premtim i pambajtur, pasi Rion Velia vazhdon të rëmbej taksat nga lekët e qytetarëve, gjoja me një taksë të përkohshme, por fëmijët vazhdojnë të jenë me 2-3 turne. Shkollat vazhdojnë të jenë pa ngroje dhe pa ujë të rrjedhshëm, sidomos në këtë kohë pandemie. 17 shkollat e reja ekzistojnë vetëm në letër ose në projekte klienteliste të PPP-ve. Po do kujton se nga viti 2016 deri më sot Rion Velia i ka arkëtuar 30 milion dollar nga kjo taksë. Me këto të ardhurat duhet ishin ndërtuar së paku 12 shkolla moderne. Por çfarë ka ndodhur? Sa shkolla janë ndërtuar në fakt? Me paratë e taksës zero. Pse? Sepse është një politikan që premton shumë dhe bën pak ose as pak. Këto shkolla që ai po kërkon të ndërtoj, do t'i ndërtoj me borxh. Ne paguajmë taksa, por ai nuk i përdor këto para për ndërtuar shkollat, merr borxh. Megjithse ka marr 30 milion dollar taks për arsimin, Rion Velia ka bërë gati kontratat për të tenderuar gjithnjë më shumë PPP për të ndërtuar shkollat. Kjo në mënyrë të shtrenjtë dhe me interes të lartë, duke siguruar klientëve të tij fitime shumë të mëdha. Më konkretisht, Velia po na detyron që përveç taksës së arsimit, ne të paguajmë 58 milion dollar edhe 14 milion dollar të tjera interes për klientët e PPP-t. Interesi që Bashkia e Tiranës ju ka premtuar klientëve vetë është 6.28%. 6.28%. Sa 6 fishi i interesit që Bashkia e Tiranës do të paguante po të merrte vetë kredi bankare. Pra, diferenca është 14 milion dollar pagesë shtesë. Skema është e qartë. Rion Velia, ashtu si Edi Ramet, nuk intereson, nuk ka prioritet ndërtimin e shkollave dhe mirëqenia e fëmijëve tanë. Ata duan thjesht që të ndërtojnë skema të reja, të zymta, të errta, të paqarta dhe të shpenzojnë sa më shumë para publike. Partia Demokratike kujton se megjithëse ka kaluar një vit nga tërmeti, Rion Velia dhe Edi Rama nuk kanë ndërtuar asnjë shkollë të dëmtuar në Tiranë.